Përpara se të të pyes se çfarë rrezikojnë ose çfarë dënimesh merren në të tilla raste apo si procedohet edhe për faktin që u larguan dhe erdhën pas një periudhe të caktuar kohore. Një koment për ngjarjen, kur duket që ka mesazhe, ka fakte dhe a duhet marrë ky zotëria ky djali në pyetje? Shiko, kjo konsiderohet një plagosje rëndë me dashje, natyrisht me paramendim, sepse paramendimi janë mesazhet të cilët janë dërguar për para se të ndodhte akti kriminal, dhe natyrisht organi procedurës, tani që është Prokuroria e Tiranës, e ka të qartë të gjithë dinamikën çfarë ka ndodhur. Ato që referoj nderuara gazetare pak më parë janë ana morale që ka fëmijë me tjetrin e kështu me radhë, por kjo nuk e justifikon fare faktin që për krimin që ato kanë kryer. Dhe kjo është ajo që është me interes për prokurorinë. Në fakt, natyrisht informacionin, natyrisht jo, informacioni pa fare të pjesa morale, sepse jo, informacioni për prokurorinë, për zgjedh të bëj prokurorinë dhe për organin procedurës në tërësi nuk ka fare interes në kuptimin që ato kanë shkuar në Dubai apo në Prishtinë kështu me radhë. Për prokurorinë është mjafton që ato janë fshehur pra drejtësisë. Dhe ne dim të gjithë, tashmë nuk është në një gjë që është e kuptushme për gjithë dhe për ju gazetarët, që kur i fshihesh drejtësis, e dëmton pozicionin tënd nëse në procesin penal. Dhe në këtë kuptim, them që ato e kanë rënduar pozicionin e tyre, ju that pak më parë që unë nuk e di kush janë masat e sigurimit që jam vendosur në mungesë. Arrest me burg mendoj, për Mariela Berishën dhe detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore për të motrën e saj. Por në ndërkohë, nëse ajo do dali përpara nesër apo pas nesër do dali përpara për vlefsimin e masës, sepse ka qenë mungesë, pa dyshim që prokuroria e ka të gjithë të drejtën e saj që edhe për atë tjetrën e cila ka qenë është në detyrim paraqitje të kërkoj të kërkoj gjykatës një mas tjetër më të rënd, që është ajo arrestit në burg ose arrestit në shtëpi. Besoj edhe atë ekspertimin fal avokat që po të ndërpres që doli për dëmtim të parikuperueshëm edhe me ndërhyrje mjekësore ndaj Klea Prengës e rëndon akoma më shumë edhe akuzën e secilës prej tyre, madje në mos gaboj Mariela rrezikon deri në 10 vite burg. Shiko, kjo është një vepër penale, është një vepër penale goxha e rënd, sepse 10 vite shkon avokat, si çdo të shkon deri në 10 vite burg, sepse ka psuar dëmtime shumë të rënda, pra ka dëmtuar ka psuar dëmtime fizike, pra në që hynë në ato dëmtime të cilat ndryshojnë pamjen fizike të personit. Dhe kjo është pjesa rënduse kësaj pune historie. Dhe natyrisht edhe fsheja, drejtësis është akoma më rënd për që ikën. Nëse do të ishte një ngjarje zakonshme, një goditje çashme pra që u zon aty për momentin për një arsye apo, mund të ishte lehtësuese në rrethana lehtësuese, por paramendimi që më parë mesazhet dhe kanë shkuar atje dhe kanë kontaktuar direkt dhe kanë goditur dhe janë larguar tregon që akti kriminal ka qenë i paramenduar dhe natyrisht pra kanë marrë masat për tu aratisur. Kanë marrë masat për tu aratisur, duhet parë kush ka qenë personi dhe jashtë që i ka pritur te makina, nëse do ketë pasur një të tillë. Po, këtu do ndalej pak avokat për që i ka marrë te vendi ngjarjes dhe i ka çuar në Kosovë apo në Dubai kështu më pra, kush është ai i cili ka dhe ai hyn te përgjegjësia penale atë kuptoni? Kjo do të ndalej pak. Kjo dispozit tek ai djali. Apo? Nuk e di kush ka qenë. Jo vetëm tek djali, por personin që ka larguar motrat Berisha, pa diskutim që edhe ai është për të pyetur nga ana e prokurorisë. Jo për të pyetur, është përgjegjësi, është përgjegjësi penale kur ti merr dikë që kërkohet vetë. Po do të pyetë fillimisht avokat se tani. Patjetër. Do të merret, do të mund të arrestohet ose të shoqërohet, pastaj do të pyetet. Jo, thash për përgjegjësi, nuk thash për arrest. Ja ta dëgjoj Aidën. Po Aida. Atëherë është në hetim edhe një nga personat që ka qenë në tavolinë ose në lokal me Klea Prengën dhe personat e tjerë që kanë nxjerr atje. Sepse çfarë ka bërë komisariati nr. 1 i policisë dhe drejtoria vendore e policisë Tiranë në momentin që ka ndodhur që është bërë publike videoja që ka denoncuar Klea Prenga. Janë marrë të gjithë personat që kanë qenë prezent në lokal dhe secilit prej tyre ju është marrë telefoni për të parë nëse ka qenë dikush që ka lajmëruar motrat Berisha që Klea Prenga është në këtë restoran dhe në dijenin time është gjetur personi që i ka lajmëruar dhe pritet që shumë shpejt të ketë edhe një vendim për të, nëse do të shoqërohet apo do të ketë një mas më të ashpër do të procedohet. Ja ka qenë dikush që i ka lajmëruar që është në atë lokal Klea Prenga me njerëz të tjerë. Dhe vajzat kanë vepruar pastaj. Në një farë mënyre, madje deri diku
duket sikur ato e kanë pritur sepse zbresin nga kati i dytë. Pra e kanë ditur dhe që do të shkojë aty. Kanë ditur që do të jetë atje pra. Të them diçka, Sidorela. Po, avokat. Nga eksperjenca e punës tonë të përditshme timin e kështu me radhë, na ndodh që në këto raste janë hetuar ose janë kualifikuar si vepra penale edhe vrasje mbetur tentativë. Pra, ku flas për dëmtime kaq të rënda, janë klasifikuar dhe vrasje mbetur tentativë. Unë aktualisht nuk e di akuzën konkrete, pra, më thënë, për çfarë ato janë në hetim, por thash, nëse do ishin varet dhe kjo nga vullneti i prokurorit, varet nga gjithmonë nga organi procedurës ose nga oficerët e policisë të cilët ka referuar atë, po u them me bindje që për gjëra shumë kanë mas sigurie ato avokat. Shumë janë me mas sigurie, për gjëra me mas paraprake, se ti nuk kanë përfunduar. Pasa ishte burg për Marielën, detyrim për të paraqitur atë. Po sot mund të ketë po të njëjtën mas apo? Jo, ajo ato do masa do kalojë në gjykat. Kjo mas që kanë, do kalojë në gjykat. E pra, kjo është masa parafare. Sepse ishte në mungesë. Tani që ajo është paraqitur, padyshim që nesër do dali përpara gjykatës që të bëj vlefsimin e masës, sepse do njëherë gjykata është kjo, nuk është kjo e kështu me radhë. Kështu që prokurori mund të kërkojë edhe pse jo e dënuar me masën e arrestit në Burg, në seancën që do të bëhet të njohjes do të jetë edhe Antonela Berisha. Po patjetër, sepse duhet të paraqitet në masën e sigurimit, je detyruar të paraqitesh. Por thash që kjo nuk e pengon organin e procedurës duke marrë parë gjithë dinamikën që janë fshehur drejtësisë, mundet që ai të kërkojë edhe ndryshimin e masës për sa i përket tjetrës që është me arrest. A mund të ndodhë avokat që të paraqitet Dekleja Prenga për shembull në këtë rast, ballafaqim, për të ballafaquar me Shiko, ballafaqimi është një moment ballafaqohen kur ti pretendon pafajsinë. Pra mendon që mua nuk më ka goditur ky, vetë ke gatuar. Dhe kështu që në këtë rast nuk ka pse të paraqitet sepse duket qartë, evidentohet qartë që janë këto. Avokat, Aida po thoshte pas këmbgulljes së avokatit mbrojtës të motrave, ato u vedorzuan. Si të rela, shiko, ne avokatët... Ka ndo një letësim? Shiko, ne avokatët e përdorim këtë gjë dhe klientëve tanë u asugjerojmë gjithmonë, sepse ne jemi njohë se ligjit dhe kuptojmë që do të thotë ti fshihesh drejtësisë dhe kuptojmë që do të thotë që ti të dorëzohesh. Dhe avokati ka bërë punën e tij që i ka bindur ato të dorëzohen, sepse duke u dorëzuar mendohet që ti del përballesh me drejtësinë dhe mund të kesh nesër benefise apo përfitime se ato që parashikohen në ligj. Dhe kështu që avokati në rastin konkret ka bërë një gjë shumë të mirë për sa i përket brenda kuadrit ligjor natyrisht dhe i ka bindur. Avokat, po. Regjia do na ndihmoj pak me videon, se jam shumë kurioze të di mënyrën se si bëhet përcaktimi i masave. Kur të them përcaktimi masave, Aida më shpjegoi që për njërën nga motrat është arrest në burg, për tjetrën detyrim paraqitje. E para, sigurisht. Pse kur të dyja kanë kryer të njëjtin akt? E kanë ndryshe? Po, sepse mendohet që akuza, pra, personi cili ka kryer goditjen, është ai i cili ti je vetëm një ndihmës i tij. Dhe natyrisht kam parë kamerat dhe duke parë kamerat që ajo nuk ka patur rol. Antonela nuk ka goditur. Jo, Antonela nuk ka goditur. Dhe kështu që po, dhe duke parë kamerat policia kriminale që ka referuar në prokurori dhe prokurori natyrisht që ka parë videon, ka konstatuar që ka qenë vetëm thjesht një shoqëruese dhe nuk është e nevojshme që ndaj saj të merret të saktohet një mas sigurimi e rënd siç është ajo në arrest në Burg. Por nëse ka mesazhe pastaj që e kanë përndjekur, kërcënuar të dyja motrat, patjetër që do të rëndohet. Prandaj në dispozitën për kasje Sidorela është neni 88 që ata i kanë klasifikuar i kodit penal dhe kanë bërë bashkëpunimin, sepse kanë qenë të dyja bashkë. Pra bashkëpunimi konsiston, bashkëpunimi nuk konsiston vetëm në faktin që ti e godet. Pra, jeni të dy. Por ti mjafton që edhe shoqëron ke dijeni për veprën penale. Pastaj është ajo gjykata. E shoqëron, ikën bashkë me të. Është gjykata ajo që kanë bërë bashkë. Është gjykata ajo që pastaj do të vlerësoj rolin e zgjikujt në këtë akt kriminal.